Det här spådde mig med på nosekonyship.com. Att den kunde kunna bonde i kämma häret. Ja, okej. Tanai på dem är hejk ner, tanai på tatt på nej. Akkurat? Jag accident ju bara att han mötte mig hej taxi. Det stod med dig. Det minns han stod inte. Du minns han stod inte? Hej taxi, tjocka dig i teatret. Tjocka när jag. Ja. Bak mamma är törst, då är den. Du mötte mig till honom och mötte honom stigas. Çatı yapat tüy kalmadı. Taksiste eka rog dikar mekar da inkar ka deka. E yu ni kon taksiye. Kon yu en altas. Tüşün de o da. Yemi kon tüye çuat vloyn e mad bin yokun te mjeko. Edin se kapol gjith problem edhe shumë të cura edin. Okej. E tan ai ajo gut, asu man sema for asen edhe i kam shuat ik. Ajo kon të dojnë sema for dvejtin, abidin nastin anolhes edhe pa. Mo taksi unë dollë fajtur normal. Sa jo kom të shku një vetë. A shmë dollë gaja diqka? Një herë kam dënu më du, këtë është sështë. A i rishola. Shumë keq po vëzitin. Shumë keq po vëzitin. Katastrofa. A vlo jam ka qef kërë me gutë, për... Së bëndë. Edhe në bëna si tri pak shëvë ja kaloj e sene. Po, dhe vërën këmë qërë që se shumë e bëha, për du të me ditë këmë i bëha, të në qytetë zbëha, më përshemë. E po. Se puna që ti taksisti që nuk bëha, mi një qënë qytetë, aja është 40 qytetë du të migra kjerët, 40-50 veç. Puna e qëtynev që kanë qërë që se stile arinia ma shumë e përbohane dhe ma shumë aksidente. Po vdejsi në sene. Valla të kam në orë dje dy mesazhe. Sa mirë që kërë të kishë dashni për tjerëve. Po, shumë jë më një mirë edhe në. Më një mesazh më kanë që këtë shoqet mija ditën. Edhe natën që e mesazhë tjetërve. 7-7-7 Për një shoqës tjetër edhe e. Ta më gjatër i shumë të botë, ti vetë së përtaj që në atën me mesoshe edhe BAM! Ja u këtën edhe në. Êshtë mirë që ke punë e mesoshe, a këta vë që sa mirë është se... T'jepin më vëllnet. Me vazhdu ma shumë. Dje u s'ka luri, situata pak, edhe unë pak e të prova, kështu po shumë dyqysh, kështu e zemre, kur dikosh mënohet me të bo po dalë, edhe qështu të folë me ty, adin, edhe dënë me, apet me të bo po dalë është e rranë për mja pranu, apo kupten gjysh, e rranë mja pranu, e qaja mund për nga në shumë, se të njëtën, ku hikë për drejtësia, adin, Unë e mos si besoj, më i menajt me të shembol, a mos si ta vrej që i rrenë, ma. Në qaj është zemrë, të rrenë plus të rrenë para syve, edhe nuk i tu të të qërpiko, a pe kuptën të që jëmë profesionista në rrenë. E të një mu më hanë që kësën, qësh edhe përbol, hajt, kësh rrajt që gje, po me të rrajt që të, qaj është përbol. Edhe... Pak e të prova, po... Se se li dorën për situatë, adin, kër t'jena nërvëz, koshë... Po, e më ajë su nalë, kërë avisha nalë, am nishtë duja, po, nalë më së më falë, në s'po du me folë me ty. Më së më falë, zërë, një lemë që të sora, bile më së... Që a ba vetit ma zi, pëse po ma rena në mu situatën dhe i të e. Pëse po më lenë u që të su, për shëmë. Dele, vla, heq, ani më këshullë për balë. Heq ato, lërgoja, ca nej. Ta në të thëtë mas 2 minuta hajtët për të shafit dushëm. Më nëjke, edhe në zë qëllëjke, këmë qepë me për të shafit për gëzullë në akur për shatë të bëzëshejsh. Për ty. E fërë ti e lëda dhe. Qëtë? E fërë ti e me fjallë e sanë edhe në me... Edhe në... Që me thani, i konë kërin të e fërët?
Faleminderit zemra. Unë vetëm kam me ajdo. Hajdo orë zënë me ato malet. Nuk është kjo për mu kopi, zemër me njënit. Nuk është kjo reality, asë një reality show më botë nuk e për mu për lo njerëzit. Sen e dhe rrjedhin. Si në shpe për shembol. A për lo një në e në shpe. Për shafa ju, edhe më kështu rrjedhin. Për shafa ju, kështu rrjedhin. Për lo atë për shafa shpe. A të ndodhë nëjë, edhe këtu ndodhë mu për lo. Po nuk dhe e zashtu tu përlo me zërti. Se nuk përlo njëri me zërë. Përlo mja dhët me lindë. E bëdin, rrjedh për i dishkafit pëse e shkuqa. Jo në ty marrë me tuka për qef. Dhët me, kon, që me thonë, me fulle, sene, me koqita, sene. Ja unë dhe jetën këtë një. Në mu bëjë keqe. A shumë keqe, unë e kërës du mu kone keqe, me kërkan këtë, unë e krejt mu nona mu se jelë mirë me këta. Komplet të. Mërë stilin unë unë ashtë shumë jenë musil. Po, këta tani më nëllë me hapë debata, ose nuk hapët debati me kur gjëheqë, dësh me pas një qëllim. A kanë me di që ajetë të thonë, mi lanë edhe publikun me marë vesh që a boj, jo, që është batë. Me që ajetë ashtë asë? Kitë shumë të një tjera të mira që më nëshë me bo një reality show për vetë se më përla. Hajde për shumë. Shumë sene tjera me ka këtu, ki qaj e për vetës, ki qa kalëzën, ki qa bën, ki shumë sene që më nëshme shti në trunin në funksionës se dipsës. Vesh më përla nuk është kjo. Pa e përla mja nuk është. Për reality, po është pjesësaj debati në zemja krejtë këtu, se qaj e në zitë shumë e mirë. Po, jo më përla ta shajtë në pikë në teret, se bënë te këtë mu përla me dika. Po e dhe aja, se di, se di. Të shpisa? A, shumë da. Se së mutë me këtë grepë? Po e së mutë. Kështë, e me që më vja koqit në tanaj, që kam kështu fitë në mshatë para tjene. Në shumë për si gletovësh. Po da? Pse për si gletovësh ka që? Së që me grep. Nëjse, po kam qafë edhe në mjallis me folje, mos më këqit e sa, dhe dhja kam marën, së të pak më mirë. Nëjse është bëhat ale më mirë? Po, bëhat nëjse ale më mirë. Qa i bëjt anë në mas nëjse në sa pa. E ka e të kejtë Gjermani sa? Po shfarë për shtë nëjse. Të fort. Së për qëtë nëjë, kur bilem ja mund nëjë cigani. E ku morë djenë një pacit, jo bashkë një, për kështët.